shkurte, Feza, si ku shoqe me vajzat e saj, duken të lumtura. Këngëtarja kosovare shkurte, Feza është njëra ndër këngëtarët më të dashur për publikun, ku këngët e saj dëgjohen nga çdo moshë. Ajo vazhdon të jetë prezente në shumë dasma e hëngje, falëzërit e saj të ëmbël. Krahas muzikës, Shkurta është shumë aktive në rrjetet sociale, ku bën postime nga më të ndryshmet. Këngëtarja së fundmi ka publikuar një fotografi ku shfaqet në shoqëri të dy vajzave të saj. Të kombinuar me shumë stil, Shkurta po duket kaq e lumtur në krahat të dy vajzave. Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.